Ata afër miq koleg dhe figurat kryesore të politikës shqiptare i dhanë lamtëmirën e fundit ish deputeti socialist Durim Hushi, i cili u nda nga jeta pak ditë më parë pasi humbi betejën me sëmundjen e rënd nga e cila vuante prej disa kohësh. Në hollin e teatrit Skampa në Elbasan u zhvilluan homazhe të nderë të ish deputetit dhe ish prefektit e Elbasanit Durim Hushi. Politikanët shprehën dhimbje për ndarjen e parakoshme nga jeta të Durim Hushit. Sot në qytetin Elbasanit, për të ndëruar dhe për të dhënë lamtëmirën e fundit, Durim Hushit, duke u përsjellë ngushëllimet e mia si kryetari i parlamentit shqiptar, i paruar kujtimi i tij. Ngushëllimet e familjes i paruar qoftë kujtimi i tij. Ishte një prind shëmbullor, ishte një shok shumë i mirë dhe gjithashtu edhe një qytetar shumë i angazhuar. Ish deputeti socialist u nda nga jeta në moshën 65 vjeçare në Gjermani, ku kurohej prej kohësh nga një sëmundje e rëndë.